Poltoria është vendosur për dikë tjetër, por derisa të vjen Ramush Haradinaj, ajo po shfrytëzohet për fotografi. Nga duar trokitjet e simpatizantëve, mësuese në sal, erdhi lideri i AK-s. Këtu i përshëndet dorë më dorë shumicën, por pasi ulet i tregojnë se edhe dikë e ka haruar. Takimi i nëndegëve të AK-s në Pej fillon me himnin e Shqipërisë, pasuar nga ai i Kosovës. Programi elektoral tashmë i është lënë në karrige gjithë secilit, megjithatë ka edhe të tillë që ulen mbi të. Pas prezantimit të kandidatëve, fjala e parë jepet njërit që pati të lashe derisa u lejua të garoj. Shemsedin Dreshaj, megjithatë, nuk flet fare për veten. Ne kemi bërë një zgjedhje. Ne kemi bërë një ujdi. Ne kemi bërë një betim. Betimi jonë, ditën e nesërme, duhet të jetë Ramushi president. Këto fjalë Meradije ja di përnder shefi i tij. Kur Radha i vjen vetë këti, i përmend me emra kandidatët e kësaj ane, vetë se ka dyshime nëse i një të gjithë. Tashmendin, Dr. Arrin, Djezën dhe Gzim. Aja, që lova Gzima? Mire. E as pak modest, Haradinaj nuk treguohet kur bëhet fjalë për punët e kryera e ato që e presin. Këtu krahason veten edhe me një ish president vendi. Dikun si mas lufte që thëshin, kujtë me aqit votën, lokë tha, president Rugova. Po me bu, tha mu këtë i Serbia, tha e kemë Ramush. Edhe tash, po ju qeshin votën, platve, po e kush jau krynë punë, kush i krynë punë, dhe po të apra, mi krynë punë të kemë Ramushin. Këto punë kjo prënton se do i kryej duke antarësuar Kosovën në NATO dhe duke e bashkuar me Shqipërinë, ide e cilja po i pëlqen edhe të pranishmëve. Përshëndetjen me kandidatet potencial e bën si me nxitim. Por prej këto, ish kryeministri nuk mund të shpëtoj pa bërë fotografi me elektoratin. Prej tyre të vështirë për e ka të realizoj një dhe me dikë që vetë efton për foto. Rendin po jazoj ky qytetar që mbase do të mbaj kujtim Haradinaj nga të gjitha këndet e mundshme.